Mirë mëngjesi edhe për juve vajza, edhe për gjithë shikuesit. Uroj t'jeni mirë fillimisht. Pra sot shënon dita, data 1 maj, pra dita ndërkombëtare e punëtorëve, e pikërisht për këtë arsye, ne gjendemi sot në zyrat e sindikatës së pavarur të sektorit privat të Kosovës, ku do të realizojmë një intervistë pikërisht për këtë datë. Këtu kemi kryetarin e kësaj sindikate, pra zotrin Jusuf Azemi, në cilin po i themi mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Uroj t'jeni mirë fillimisht, urime kjo ditë, me qënë se gjithë dhe jemi punëtor, edhe kësha pas qef me ditë edhe me fillu, dhe më thënë këtë intervist me pyetjen, me qënë se është dita ndërkombëtare e punëtorve, si po e gjenë kjo ditë Kosovën? Pa, kështë me qënë shumë mirë që gjithë edhe ne edhe ju t'jemi në ditë pushimi, sepse është sot dita e punëtore, ditë, po themi shtë ndërkombëtare, por me gjithat e punëtore të sektorit për jatë Kosovës, po e gjenë një pozitjot mirë, sociale, andaj ne jemi të obliguar që në vazhdimësi edhe në vitet tjera po edhe në këtë vit, sepse nuk kemi do një përmirësim në tek kategoria e këtyre punëtorëve dhe sot, si gjithëherë, kemi paraqitur, do të bërë një protest për gjendjen e punëtorëve të sektorit privat të Kosovës. Edhe një herë ministri, kryeministri dhe ministra përkatës të bëjmë me dije se sa i përket fuqisë punëtore, sa i përket punëtorëve të sektorit privat të Kosovës, a është vetëm një handicap hala e matë madhë, por me gjithat e gjithë e mjëra kësa e të keqë është, sepse të një më me liberalizim në vizave, fatkesisht njerëzë ju ka hapë dera, po thëmë që të lirojnë Kosovën, dalin dhe të kryojnë kushte më të mira për, thëmë, për qështin e tyne personale dhe për familje tyre, sepse kemi hymë në dekadën e tretë dhe të këta punëtorë nuk janë marë seriëzisht asë një zucian, veçanti institucionet shëtënore, për cilat kanë shumë obligime dhe i punëtorët sektorit për jatë Kosovës. Ju, se që dini që ne sot edhe pas 13 vite, kemi një pagë minimale me një shumë për 130 dhe 170 euro, që di se që ka mund të punon me që ka mund të baj njerë ju me këtë pagë. Ne sot realisht nuk kemi sigurime shëndetësore, ne nuk kemi një dialog social, ne nuk kemi një gjykatë punës, ne nuk kemi një marrëveshje kolektive, ne nuk kemi një pagë, po thënë, dinitoze për cilën njeriu s'paku të mos mendojnë nga gjysma e mesit muaj se çka do të bëjmë me pagën që e merr. Dhe gjitha këto e shtyn që ne të protestojmë, për në anën tjetër faktikisht po themi si shfrytëzimi protestës sonë, po është edhe ikja nga Kosova e një numri jashtëzakonisht punëtorëve, kryesisht punëtorë të kualifikuar, me cilën këtë ikje të punëtorëve në kurrizën e tyre janë duke e ndëgjuar pronarët e kompanive, me që një farë forme vetëm kanë filluar ata që të kthjellën dhe të përmirësojnë kushtet e këtyre punëtorëve në një farmase, përderisa gjithë ata punëtorë që punojnë për kompani e kompani që janë kontraktuese ose që marrin tendere nga institucionet shtetënore, këta e një gjendje shumë atron, merrni me mend kur ne për një muaj ditë në Universitetin e Prishtinës e punëtorët teknikë dhe ata të sigurimit fizik për një muaj ditë kërkuam në paga më të mira dinitoze për këta punëtorë dhe për një muaj ditë rreth bëm grevë. A këto institucione shtetore nuk e panë të arsyeshme që s'paku të ulmin tavolinë dhe të na shpjegojnë se ku është gjendja dhe pse nuk mund të rriten këto pagat. Andaj është shumë normal që çdo goditje që ne na e bëjnë në mënyrë automatike e marrin këtë goditje, sepse punëtorët kryesisht që mirën me pagën që kanë një pagë 292 euro që tani e kanë në Universitetin e Prishtinës, ata sipas bisedës që e kam mbi 80% të një punëtorëve në momentin e parë që do të hipet mundësia do të ikun. Institucionet shtetore nuk janë duke bërë asgjë për po themi për mirëqenien e punëtorëve të sektorit privat, edhe pse as sektori publik nuk është në një gjendje po themi kështu në më të mirë, por megjithatë tek ta zbatohet ligji dhe ligji i punës dhe ligje tjera përderisa tek ne pothuajse gjithçka është në kohën e stihis. Sa respektohen të drejtat e punëtorëve në Kosovë? Por realisht dhe të fakti kur ne kemi një shifër jashtëzakonisht shumë të madhe, vetëm në 3 muajshin e parë kemi një shifër që kanë ikë mbi 150.000 punëtorë, të bënë me dije se ajo është në nivelin më të ulët. Edhe kjo, sepse jo vetëm paga është ajo për cilën punëtorët ikun nga Kosova, e mos respektimi ligjit punës, mos respektimi ligjit mbi sigurinë dhe shëndetin punë dhe i respektimi i ligjeve tjera e kanë bërë të tillë që punëtorët e sektorit privat të Kosovës mos ta ndjejnë veten të sigurt këtu
dhe marrë në tërsi, ne kemi thonë gjithëherë se deri më vitin e kaluar, dikun ka muaj i mesit shtator, rreth 50% punëtorët sektorit privat Kosovës nuk kanë pasur kontratë pune, dhe në moment kur nuk i këti kontratë pune, faktisht për ty nuk vazhdan, as nuk vlen as ligji punës, as marrëveshje tjera kolektive, as ligji mbi sigurinë dhe shëndetin punë dhe ligje tjera, që do të kemi pas një kaos total, realisht edhe këtë vete kemi gjenit po thuj se pak më ndryshe, me gjithësate më shfrytëzoj rastin dhe të njoftoj opinionin se ne si sindikat kemi një bashkëpunim te për të mirë me kërë inspektorin e punës, por me gjithate ne po i shohimi që kërë inspektori po jep gjithë shka nga vetja që të përmirësoj këtë gjendje, me gjithate po thejmë në prapavi inspektorat nuk janë duke kryrë punën ashtu si duhet, po thejmë një pjesë, sepse një pjesë janë shumë real, dhe motori i gjendjes për të përmirësuar në gjendje punëtorët sektorit për jatë kësuras një halë mjaftë më rëndësi është, mosemi edhe prioritare është inspektorat i punës, me qëka ne faktisht nuk imi të ka shërë punët i ne. E ca këtë pak më harët si pikë, po kësha pas qatë me ditë më thelsisht, duke qenë se ju jeni përfaqësues dhe zëri i sektorit të punëtorëve, cili është dallimi mes sektorit privat dhe aty publik në Kosovë? Po, në rëndë parë, pagat janë, sidomos po themi deri në vitin e kaluar, kanë qenë një diferencë jashtëzakonisht shumë të madhe. Ne jemi ata të cilët e mbushim buxhetin e Kosovës, sepse jemi në numër për mbi 200.000, derisa ligji i punës dhe ligjet tjera që kanë të bajnë në raport punës për mars të këta është zbatuar po thuj se gati me përpikri, kurse tek ne dhe më thonë në rase shumë të ralla kemi një zbatim të ligjit në përpikri, kryesisht dhe më thonë deri një kohë shumë të shkurt të punëtorët edhe për kundrasaj që kanë pasë kontrata pune nuk kanë pasë të sigurë se nëse nesër mund ndodhë që pronari komunistit të më falë s'kam nevojnë në përtyja dhe për kundrasaj që ka pasë ndoshta kontratë pune si jashtë zakonisht shumë madhe. Ne shumë normal që për gjitha rastet që i janë drejtuar tek ne i kemi përcjellë tek inspektorati i punës shpeshere, rastet po themi kështu janë përcjellë adekuat konform ligjit, por kemi edhe rastet tilla kur me të drejtë punëtorit gjithëherë ka pas arsye për veprimet që janë bërë dhe inspektorati i punës fajtore ka gjetë punëtorin, kështu që një farëforme inspektorati në shumicën e rasteve ka mbajtur anën e punëdhënësve me çka neve na kanë dëmtuar në çdo aspekt. Me qënë se sindikata juaj mundohet të jetë zëri i këti problemi, sa është e vështirë të përballash me këtë lloj problem? Nuk ka më vështirë se nëse një punëtor largohet nga vendi i punës pa arsye, nuk ka më vështirë se ti kur ja i afrojnë argumente pronarit kompanisë dhe institucionet po thejmë ma kredibel në atë aspektin që është i obliguar që të bëjë ndërmjetësimin në mes të pronarët dhe punëdhënësit dhe nuk ka ma dhe punëmarësit dhe nuk ka ma vështërsi kur e shesh që të pa drejtë si thua të drejtë dhe e të drejtë si thua pa drejtë. Jo, një jashtë zakonisht shumë trana, sepse ne normal që në moment kur i orientohemi tek inspektorati i punës pa pas argumente të 100% nuk e bëjmë këte, dhe në moment kur kthehen raportet negative janë shumë të rënda, dhe normal që kur një raport, kur punëtori është i pakënaqshëm me raportin e inspektorit të punës, atëherë vetmja rrugë është që të shkuat për mes gjykatës, dhe nëse dënë një shqiellim të kësaj lëndë, gjykatën duhet me prit një 6-7 ditë deri sa të vjen deri në përfundim, kështu që një performë në shumicën e rasteve në moment kur ne si sindikat nuk arrim të zgjidhim këto probleme, unë them që drejtësia e vonuar është e barabartë me padrejtësi dhe merrni me mend cili punëtor mund të apret një verdikt, një vendimi në mes të raportit punëdhënës për marrës për 6-7 ditë. Vitin e kaluar sipas dhënave, domethënë në vendin e punës kanë humbur jetën 11 persona. Sipas kësaj, kjo po tregon që gjendja sa i përket sigurisë në punë vazhdon të jetë ende shumë e rëndë, apo? Nuk janë dhënat sakta, unë e di që sigurisht ju keni marrë të dhëna nga inspektorati i punës, po ashtë ne kemi dhëna shumë sakta, shumë po themi kredibile, dhe vitin e kaluam kemi pasur 22 raste të humbje të jetës të punëtore në vend të punës. Për deri sa ne kemi biseduar se cili është dallimi në mes të shifrës që e bën inspektorati i punës në 11 punëtor dhe ne 22 punëtor, ne konsiderojmë që në moment për shembull kur punëtori nisët nga shtëpia e tij dhe hyn në vend punësisë në vet, dhe ai nëse ka për të përcjellë një material prej Prishtinës të nxam në Ferizaj, nëse ai vdes në vend punishte, ta e konsiderojnë që ka vdekur në vendin e punës, por nëse ai është duke kryer punën e vetë duke brenda orarit punës duke shkuar për Ferizaj, edhe nëse larg qoftë vdes në rrugë sipër,
Ta, nuk e konsiderojnë që është punëtori vdekur në vendin e tyre të punës. Dhe kemi raste kur për shembull punëtori rrëzohet nga një objekt ka shumë i lartë, po themi tash fatbarsisht ai për momentin shpëton dhe punëtori dërgohet në ÇKUK. Atje ai mund të humbë jetën mas një javë, eventualisht dy javë dite, dhe inspektorati i punës nuk e konsideron se ky ka vdekur në vendin e tyre të punës, po ka vdekur në ÇKUK. A nuk mirët parasysh ajo që vdekja në ÇKUK është si pasoj e dëndimit në vend punisht. Ta, si pasdërave, nuk të një persona për një mishë? Këte është, ne kemi dhonat e sakta dhe në vitin 2023 kemi 22 raste të vdekje në vendet e tyre të punës dhe thash për çdo vite të dhonat tona me dhonat të inspektoratit punës ndryshojnë nuk janë, por ne e lëmë me japë me plot përgjegjësi, i kemi dhonat të detajizuara për secilin punëtor, ku, si, qysh, çfarë moshe, cila datë, cila kompani ka humbë jetën punëtorin në ato vend punisht. Atëherë, sa është e vështirë pozita juaj si kryetari i këtij sektori, duke ditë që ka shumë punëtor në këtë sektorin privat, edhe ju jeni ai që i dini ball pra problemeve apo halleve të tyre? Për çdo mëngjes do kisha pas dëshirë që të marr lajme të mira. Në momentin kur hapet kjo zyrë, faktisht këtu ka vetëm ankesa dhe asnjëherë nuk kemi, po themi, këto lajme të mira. Të që është shumë e rëndë, jashtëzakonisht shumë e rëndë, por me gjithë atë, domethënë kam hyrë dhe kam mbetë në këtë detyrë, për ndryshe është tepër e rëndë të qëndrosh. Me qënë se sot është dita nërkomtare e punëtorve, shapashef me ditë nëse ka ndonjë organizim nga sindikata për këtë? Realisht, ne jemi të obliguar që të shfaqim pak në citona për gjdo vitë dhe vitin e kaluëm, po edhe këtë vitë, po vetëm se këtë vitë kemi organizuar një protestë së bashku me punëtorët e së bashkut dhe normal që ne kërkesa tona, por një farëpurme edhe mësë punë që ka po qeveri dhe shpallim në ora 11 këtu para qeverisë Kosovës. Ndëruar, nëse nuk keni diçka tjetër për më shtu saj për këtë punës që bani, do një mesazh për këtë ditë? Nuk kisha pas dëshirë që të vimi në këtë gjendje që fare jemi. S'kisha pas dëshirë që rinja jonë për shkak të neglizhencës edhe pronarëve të kompanive edhe të qeverisë të Kosovës ta kenë vetëm një ideja për t'i kur sa më shpejt. Me zilat e, po themi, jemi këtu ku jemi, luftën e kemi humbër, betejën e kemi humbër, faktisht për një kohë shumë të shkurtër, mendoj që mëna 2-3 vitesh, në Kosovë nuk kemi pasur punëtor më të ri se mosha 55 vjeçare. Është një mungesë të tetë e madhe punëtorë edhe të kualifikuar edhe të pakualifikuar. Këto e kemi bërë vetë, domethënë këta nuk ne ka bërë askush. Unë e di që ka lëvizje punëtorë në gjithë botën, edhe në Gjermani, edhe në Zvicër, që kërkojnë kushte më të mira. Por megjithatë, domethënë tani punëtorët për cilët ne kemi investuar shumë, po na i merr shtete tjera të gatshme dhe ne po na lënë në dur thotë. A keni menduar ndonjëherë se cila mundet me qenë zgjidhja? E kemi menduar që da do tjetë zgjidhja, kemi ofruar me shkrem kryeministrit dhe ministrit punës, ma shumë se 2 vite gjysi, kemi ofruar që e edhe të bëjmë gjithka që ashtë e mundshme, se të pa mundshme, nuk mujna me bo, të rritmi padën minimale, kryem kushte më të mira për punëtorët, kryem sigurim më të mirë për punëtorët dhe të bëjmë ato që ka mund të bëjmë si partner pëndhans, për marrë dhe qeveri. Ata nuk kanë qenë të interesuar të bëjnë këtë dhe faktisht një farëforme shprazja e Kosovës është një farëforme edhe shtytje nga ona e qeverisë të Kosovës. Ndëruar, shumë faleminderit për intervistën, e jura një ditë mirë, urime edhe tita e këtë ditë, juve dhe gjithë. Faleminderit gjithashtu edhe juve. Ata advajza, ka që kishim nga intervista me zotërin Jusuf, pavarësisht paknajsive që kemi në vendin tonë sa i përket sektorit privat të punëtorve. Unë po ja uroj juve këtë ditë, juve dhe gjithë shikuesve, edhe një uroj një ditë të mbarë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, era urime edhe ti ditën e punëtorve.